Ok, mas e përmendë Marianën dhe Bardhin, do të shkojmë pikrisht të flasim tash për raportin e këtyre dy personave, edhe pse janë shprehë dhe janë deklaruar që nuk kanë asnjë interesim me vazhdu njohje, le të themi, brenda shtëpisë. Ata dy kanë vazhduar afrimitetin e tyre dhe kanë arritë disa nivele që nuk i kemi pritë të arrijnë kaq shpejt. Se çka ka ndodhur, e shohim klipin dhe do kthehemi me diskutues së bashku. Ta është përblefshë. Me qka? Me qka? Ha? Me qka më nështë të bli? Me qa do ti? E më në qa du në du shumë. Si për shemë, do është ta mundim të bëj. Po pa të mundë si vare që mundësish. A ti është një po që fejnë një puthja, fa që një këto. Ta mi një po pëstaj. Kur, jo, jo, kur të du është ti? Jo, dhe të një, se kam obime që se jere dhe këtu. Ok, në faqa po këtu. Ku të dushti, ku të të ndeshti. Për Diego? Kush? Ajo. A do? Më duke si për Diego, si më duke të kishtë nga... Jo, maj, po pa e. Të pëlqen këto që Diegin? Po. Jo, më am pëlqen të amblat shumë. Se për shumë? Amblëtsirat. Se ti nuk i hamë mërësirat? Po me i ha. Kush është e preferuara? Të i leqe. Mi që më kujtove, sa me i nuk kam. Që e mirë kjo? Je shumë i fort. Ha? Shumë i fort. Për çka? Ja s'lallë, më nëzë nuk do zonë vetë. Këtë e lallësh? Ha? Paka shumë. Si për shembol? Varet si... Ha? Si... Si çka? Do me thënë... Do me thënë? Do me thënë që se bëndë të me shpejt. Po, lallësh. Edhe këtu, në që si japë une start të shpejt, lodhe. Se kështu avash avash, lodhe. A në që si japë këtu me fort, shpejt... Po të si e bënda për shumë me shpejt, a në me avash? Unë për qera avash njëre, kështu. Pastaj shpejt. Që që ishë mëj? Po edhe ma shumë për qenë. Po, kështu, edhe mu këshumë për qenë. Avash avash, pastaj shnjësh. A ty për dhona mbrapa teje? Ty për mbrapa teje atë? Ha? Ha? Aja? Po. A, oksigen. Unë jam oksigeniat. Po, po i këti. Po i këti? Ajde. I këti. No, dhe i këtë këtoj dhe jam. Avash, kujdes, kujdes dorën, dorën, kujdes. Qka? Mos kri. Ke emociona, po qa ke? Po. A ke, po qka? Kam shumë emociona. He, po qka? Kur jetë i afer, nuk e di. Kur jetë i afer, se qam... Seriozisht? Kapin emociona, po qka? Po, shumë emociona. Të pa, këshu... Emociona që nuk e di se qfarë, he? Dhe një qëka? Ishë në një tjetër, për nërë. Unë? Po të ishë je... Unë e që kanë tjetër? Kisha tjetër... Pse mos me tregu? Për qëka, ha? Shkoj e rrima ato... Me këndi është mirë ti. Me ty?
Zeshanja ime, shikimi yt në përqjell të gjatë, pra lumi që ndroj vete, dashuroj, dashuroj. Kënë ndjekur gjithë, atë të në tashkët për ndjekë. Asë një. Këtu në kam fjallë në shpi. Se më përqenë. Në këto rarë më së më mërë se jësë është. Do të në e tu kotë kështë të vdhejë të kam fikësion. Se më përqenë kështë të kotë apo. E gati shambull, se ku di që gjonat mund me mendohë shambull. Pa pritë e pakujtu se njenjat ose... Po, nuk i ditë. Nuk mund me i thonë me i kontrolu. Duru shumë ko që t'jem... Sa duhet ko shumë? Po që shumë të pati ndjenja. Që do bëshë? Së po thonë, të për mos, po për gjithësi shumë bëllje këtu. E, ato nuk mund t'im bashkë. Normal që do shprejsh, për saj se së mundesh t'im bashkë për brana, sa do im bashkë. Diktohet tjetëri që ka diçka më te përse pëlqim për staj. Ujme në një lidhe jonë shumë gjelaz. A ke mendu që amë që... Në të në parë, se që me tonën... A ke pasat men atë dëshirë, ose atë qëllim së përton, pas menjë që me tonën... A, shala më afrodhë të kjerë, ose më fletë, ose... A më thuje drejten, për zori, bro. O, të e shumë. Aj, po, mirë është. Kur dy persona shifën më te përse sa është 3-5 minuta nuk e di, si më sy dashurojnë. Mund tjetë edhe kota i ma beti, po që unë... Ka të ndonë të me ty. Ta thonë një fjallë ti qesh, edhe qesh ja më bënë më mundi mirë, dhe këpëtonë. Në kjo, në kështu që qeshë sa ma shumë. Dilë që këtu për para të shofë, të mja për që kënë energi. Që nësë kënë energi? Tani, jam duke u lodhë. Së me më po kur të lona unë. Po pse, nuk lejohet? Apo e ki për bezdi? Në kom për bezdi e kom. Dhe nuk lejohet. Po pse kalon t'ja t'y vërdal kur lajmin e tjertë? Kam punë, nëse nuk e loj kote me t'y. E, dhe më do lajmë banjë në atë moment, kam punë. Se po lajmë tani. Unë do lajmë kur t'fleni, kur t'jeni ke një gjumë. Po, unë nuk fle gjumë. Oke, kur t'flesh, unë do t'ruja t'jene. Unë fle me fundin nga gjithë. Oke, ahë, t'shohem.